Pas 15 viteve banimi në kryeqytetin e Shqipërisë, Tiranë, çifti Mjekaj vendosi jetojnë në fshatin Karm të Pukës. Kullthardh për në koma do i kalojnë pranë, por shtëpia e tyre aty me zbjeshkve vështirë të dallohet nga rruga. Vendimi për rikthim nuk qe as pak i lehtë, pasi metropoli të bën për vete me gjallërinë e tij. Por mes dilemave të braktisjes së Tiranës apo të plakut 95 vjeçar, u zgjodh qëndrimi pranë babait, ndodh Mjekaj. Babai është i vetëm, 95 vjeç, dhe ai nuk donte që të lëvizte nga vendlinja, edhe imi kthyer me bashortën ka 2 vjet. Pavlini dhe Liziana kanë udhëtuar shpesh drejt fshatit Karm, sidomos gjatë verës ose festave. Po ashtu janë vizituar edhe nga ndoci babai Pavlinit, por kur ai humbi bashortën dhe mbeti vetëm në fshatin Karm, nuk mund të jetonte dot në Tiranë, larg bjeshkëve dhe larg ajrit pastër që të zgjeron mushkëritë. Duke marrë për asysh moshën e ti, të shire nuk e kishte e për titu në palatë, se normalisht ku. Në shumë i lidhë me natyrën, nuk kishte si e tërë në palatë në këtë presë, të imaginarë. Aja asnjëherë nuk i detyroi fëmijët e ti që të vinin të jetoni me të, në atë vend të bukur, por të heshtur. Ndihe i fort dhe biletani në moshën 95 vjeçare, lexon libra ose kujdeset për hardhit. Me sa duket vendi këtu të jep shëndet dhe jetë gjatësi. Liziana dhe Pavlini, duke qenë simboli brezit mirënjohës ndaj prindërve që ju udhëruan jetën, lanë çdo gjë në Tiranë, punën, shoqërinë, angazhimet dhe më kryesorja edhe dy djemt, të cilët, edhe pse tashmë të rritur, do të kujdeseshin vetë për veten e tyre. Ne gjatë gjithë jetës, gjithmonë kemi ardhur çdo festë. Asnjë festë, asnjë gjë nuk e kemi shpinë tonë, ne kalamajt vetëm të pleshtë. Edhe kalamajt janë rritë me atë idenë që duke i dhe gjithmonë ofër prindërit. Ndërsa, vajza e çiftit tashmë kishte krijuar familjen e saj. Kam drejtën kanë qenë vështirë, po më ngon tani kjo gjallëria e Tiranës. Sepse sa do këtë do kjo qëtësia, nga një hedhë qëtësia të e për të sukur të për dhe stresë. Kje qëtësia pak e të prume, sidomos për grunë, se unë jem linur këto. Tashmë ata do të ishin në fshatin Karm, jo si vizitor, por si banor. Kjo do thotë se toka duhet punuar, pemët krasitur e të tjerë. Jetës së fshatit nuk ju rikthye vetëm Pavlini, por edhe Eliziana. U kapën shpirtërisht pas dashurisë për natyrën që i ka karakterizuar gjithmonë, por sidomos pas përgjegjshmërisë morale se prindrit për asnjë lloj arsye nuk duhen braktisur. Pa ambienton edhe me tokën i çik në fruta perime. Nuk e besoj, ke filluar të mbjellësh? Po, po. Sa bukur. Kemi mbjellur pak nga gjitha. Kuptohet që edhe pse kanë kaluar 2 vite, vazhdon përshtatja e tyre me vendin, apo dhe ato që ju mungojnë nga jeta në Tiranë. Unë falenderoj edhe bashkëshorten që ka për mua. Pavlini ka dhe 2 vite për të dalë në pension dhe po punon si roje një subjekti privat, ndërkohë që në Tiranë ka punuar me taksi. Por ata nuk rrinë të trishtuar për Salan, mundohen të gjenë gjërat vogla, të bukura, pas të cilave krijojnë grimca lumturie. Harmonia me plakun 95 vjeçar u jep jetë. Mendojnë që edhe fëmijët e tyre ashtu do të kujdesen për ta, sepse po u japin një model të mirë. E ky model vlen për gjithë shoqërinë tonë.